që përveç nëse ti ki qëllime tjera, se sot ti veç në qëllime ke folin fjallima, edin, krejt që ka dhaj është qëllime me qëlliru sërbë. Para me nëje, kryeministri Kosovës, qëllime pas ka me qëlliru komunitetin sërbë, qëllirimtari sërbëve. Me demokratizu Sërbin, kryeministri Kosovës, qërë mare punët e tua, Kosova o lugë, njerës që në tutik, natë e ditë, përmi 120.000 njerës, pi që e ke morë qeverisin, e kanë shu Kosovën për mësë më të këthy. Te pëm ka lëzën mu që dhëtë me bo parti politike në Beograd, dirtet e vëqishit i pibon. Te pibon dirtet e sërve që jetuin në Leposavit, Zubin Botëk, Mitrovic Dverit, Enzves.